Nga Island. Aolian, si quhen një ish. Edhe herë nga parë se bëm shumë lart. O zot. Duhet jo se si quhesh. Dalaje. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që nuk më njihni, unë jam Viki. Sot jemi në Hamburg dhe do të bëjmë një vlog ditor. Unë dje kam ardhur me Anjën nga Berlini për në Hamburg. Ishte një super shi, ishte shumë depresionuese, por sot shiqyr ka dalë dielli. Edhe pse momentalisht është pak si eventet e gazona, mund të shikoni pak diell. Kemi nisur për të eksploruar një dunë rëre, kështu na tha Cindy që është një dunë krijuar nga rëra dhe unë nuk e kuptoj se nga vjen rëra këtu, por gjithsesi do shkojmë ta shikojmë bashkë. Është akoma më bukur dhe këtu bën njerëzit plazh pa për dielli. S'kemi liçen, apo ka? S'ka. Shiko, teknikisht duhet të ketë një liçen andej. Duket se është përdorur si kalim në kohë të luftës, kupton, dhe lidhte këtë pjesën e Bobergut me pjesën e Bergedorfit. Diçka të tillë. Mos e googloni se nuk është informacion shumë i sigurt. Po më duket. Si përfundim, duna e Bobergut e kanë origjinën nga erërat e forta që datojnë që në Ice Age-in dhe kanë ardhur nga Aeolian Islands, kanë vazhduar në lumin e Elbës dhe më pas nga erat e forta kanë ardhur në Boberg. Edhe pas janë deformuar nga kafshët që i sinin këtu për t'i kullotur në vende përqark edhe gjithashtu kanë krijuar një fush aviacione dhe kanë elevate nivelet e ndryshme të tokës. Domethënë aty ku mund të ketë qenë dunë, është sjell gjithë rëra dhe është lënë këtu. Po, por që rëra domethënë ka ardhur me anë të erës dhe jo dorës së njeriu. Duket super e mirë. Duket dhe shumë e fresk, është shumë... është si nga hamë, nuk e dim. Kam parë një... Po, që ndonë mes. Po, dhe po thaj të them që dhe vendosin me. Si po të duket Franz Brëqet në Hamburgut? Është interesant. Dhe ose po që njeva pak, e mendoja më të mirë. Nuk e di, ose nuk e bën të shumë mirë. Shumë e thatë, ftohtë. Kjo pastaj nga ana tjetër është shumë e mirë. Spice chai. Always make you smile, always make you smile. We're a little messy. Always make you smile, always make you smile. We're a little
një story time e shkurtër, sepse po kalonim tani në një urë që është këtu në Hamburg, edhe po shikonim nga ato drynet e vegjël që vën çiftet, edhe na kujtua një gjë shumë e lezetshme që donin ta ndanim me ju. Çfarë na kujtua do thoni ju? Unë për herë të parë kam parë drynën në Ljubljan, edhe që do thoni ju, që doja unë në Ljubljan. Ne po shkonim për në Maltë. Para shumë vitesh martoi një kushëri rajon, edhe do na e priste tezja biletat dhe gjithë biletat më të lira të mundshme. Sepse unë tani, për të shpjegoj, unë erdha një 2-3 ditë më vonë me mamën e me babën dhe ne prem bileta normale, jo më të lirat. Por si ndi që fluturoj me tezën dhe me një grup tjetër, i prem biletat më të lira, më sakët. Ja prem ne dhe ato nuk dinin vetëm kur 2-3 ditë përpara se të uftone. I erdhi si surprizë itinerari fluturimi. Po, futemi në aeroport, edhe ishte aty Ljubljan. Ljubljan, pse të shkojmë Ljubljan, shkojmë Ljubljan 6 orë në Ljubljan. Ti do thosh, okay, 6 orë janë. Aeroporti i Ljubljanës është super i vogël dhe nuk ka asnjë gjë çfarë të bësh. Iku Ljubljana. Mirë thashun tash, po shikoja Maltën aty tek ato departure se kështu. Jo, më thotë se mua kisha Maltë, do ikim në Mëni. Mëni. Kemi ndetur ndoshta 8 deri në 10 orë në Mëni. Dola e pash edhe Mënion. Mirë thash, mbas dola pas Mënion, tani thash do shkoj në Maltë. Jo dha tezja, nuk do shkoj në Maltë. Do ndalojmë në Komino. Dhe në Komino kishim një ndalesë shumë të vogël, gjysmore, sa të zbrisin njerëzit që s'do ikin në Maltë. Dhe do iknim në Maltë pastaj. Dhe u lemërua 100 herë që ju lutem pasagerët e Maltës mos të zbresin, po dëgjon shqiptare? Zbresin 3 shqiptarë, e kërkojnë shqiptarët në për aeroport si të niseshin për Maltë. Edhe ne jemi nisur, mos të them, në orën 3 të mëngjesit dhe kemi arritur nga ora 10-11 e darkës në Maltë, të raskapitur. Dhe më e bukur është se kthime tani, nisemi prap shumë herë në mëngjes, edhe Viki do nisi shumë mbas nesër nga mesi. Unë nisa nga 3, do mos them mbas dite. U takuam bashkë në Ljubljan përsëri në darkë. Mbasi ne kishim bërë të njëjtin itinerar, Ljubljan, Mëni, pastaj Tiranë. Kishte story time i mënë. Po jo si gjë që edhe na kanë mallkuar gjatë gjithë rrugës, neve. Se mami Viki domethënë tha, $50 bilet. E shikon na i kërkuan që ja prem aq lirë. Kaq ishte për ju, si jemi. Nuk kam më të panë. Futemi te Filharmonia. Famshme. Kemi hyrë te Filharmonia dhe jemi në pjesa sipër. Ke një person për publikun? Unë kam ditë që jetoj këtu dhe s'kisha ardhur akoma te Filharmonia në Hamburg. Do të parë si ndërtesë. Po. Gjithmonë është kështu, kur jeton në një vend asnjëherë nuk i viziton këto gjëra turistike të qytetit. Vetëm kur të vinë miq. Po, vetëm kur duhet të tregosh tjerëve. Goca ku po shkojmë? Po shkoj për të ngrënë të ham e tretë për sot. Po. S'na mjaftuan 2 herë, hera 3. Të ham pastel de nata. Pastel de nata. Është ajo mbështetja tradicionale portugeze. Tradicionale portugeze, po ham Hamburg, po s'u lëm. Shpresoj të jetë mirë, po pra. Wow, zot. Jemi ulur në një restorant spanjoll. Kemi porositur paella me fruta drite. Edhe besoj që do të jetë mirë. Kemi porositur edhe një tapas. Kalamarish, peskuq. Ka bërë në ngjitur është një çift që ka bërë gjithashtu paella, duket super mirë. Si o presim të hamë më gryen. Më në fund arritëm në shtëpi pas një ditë të gjatë e të lodhshme. Kemi qenë gjithë ditën duke ecur, duke parë vende turistike, ajo paella që sapo e pat.
Na ka rënduar shumë. Shpresoj që me këtë video t'ju kem prezantuar pak me qytetin e bukur të Hamburgut. Bashkë të shihemi shumë shpejt. Paqim!